Lëvizja Besa Kumanov sot mbajti një press konferencë për gazetar, njoftoi opinionin e gjerë për rrjedhjen e deritanishme të organizim të protestës gjithë shqiptare, protestojmë shqip. Këshilli deri tash ka marrë të gjitha masat e nevojshme që aktivitetet që kanë të bëjmë organizimin e protestës. Të nderuar qytetarë të komunës së Kumanovës dhe komunës së Likovës, në emër të këshillit organizativ për organizimin e marshit protestues në Kumanov, organizatave jo qeveritare, intelektualeve, familjarëve të prekur nga rasti i Sopotit, familjarëve të skenarit të Kumanovës dhe gjithë sektorit civil, ju bëjmë ftesë të gjithë shqiptareve të Kumanovës dhe Likovës që pa dallim gjyrave partijake, më 13 qershor të bashkangjiteni marshit protestues gjithë shqiptar me motën Protestoj Shqip. Marshi do të niset nga lagja e Qajirit në Shkup, ndërsa destinacioni i fundit është Qeveria e Republikës së Maqedonisë, ku do të lexohen mesazhet e protestës dhe do të mbahen fjalimet e rastit. Ju bëjmë ftesë gjithë shqiptarëve të Kumanovës dhe komunës së Likovës që të bashkangjiten këtij marshi protestues, të bashkuar ta ndryshojmë armërinë tonë dhe të pasardhësve tonë, dhe të dëgjohet zëri shqiptar më 13 qershor në Shkup, nën himnin shqiptar dhe nën flamurin shqiptar. Që protestat të kalojnë në mënyrë të qetë, përveç asistencës së policisë, organizatorët kanë marrë përsipër që mbi 300 persona vullnetar të ndihmojnë në mbajtjen e rendit publik, ashtu që të mos të lejohet asnjë mundësi për provokime.